Dua, dua, Berisha është pallur më qëndro pak tek Berisha, se dua të të bëj një pyetje të fundit, përpara se të të falenderoj, Spahiu. Policia e dha përgjigjen se i takon protestës për cilën ditën e djeshme në mesdit Berisha në konferencë pranoi se e kishte njoftuar policin. Policia pas dite kthen përgjigjen duke thënë brënda perimetrit ku do të mbahet samiti nuk ka protest dhe nuk e marim për sipër protestën. A ka protest nga Berisha në bulevard në datën 6 apo nuk do guxoj të shkoj deri në atë pikë? Berisha ka treguar që edhe kur e ka gabim i shkon deri në fund vendimeve të tij. Thua do ket protest. Dhe unë mendoj që Berisha do të shkojnë në protest. Madje një nga arsyet që policia dhe qeveria e kanë refuzuar është që ta shtyn Berishën që ta bëjë protest. Kjo është durata më e madhe që merr Edi Rama në prag të Krishtlindjeve. Është durata më e madhe që merr ai në mes të një krize dhe paknajsie të madhe popullore, kjo i bie si Kinder Bueno. Po ta hapësh vezën. Kinder surpresa. Durata që falë kunder surpresa. Se kam vite që nuk e përdor. Dhe tani unë do të thoja që pse policia ka refuzuar e para politikisht që ta provokoj Berishën që të shkojnë protest. Por e dyta edhe për të t'i dalë një të keqe të madhe që mund të ndodhë. Tani çfarë garancie, e zëm që sigur Berisha është shumë pro perëndimore. Por në momentin kur ti sjell 30.000 njerëz, për të rrethuar zyrat ku do të vinë liderët europian. Çfarë garancie ke që aty nuk vjen një agent antiperëndimor, i financuar nga Rusia apo nga Irani dhe zhvillon një akt terrorist kundër liderëve europian? Ku e merr garancinë Berisha që me mira katundarëve që mbledh, nuk vjen dhe një i paguar për të krijuar një atentat? Dhe mendoj që Sali Berisha duhet jetë më i përgjegjshëm. Donë se mosha bënd të vetën, dhe pa përgjithshmëria Berishës tani është e shkruar në balë, dhe aji nuk ka çfarë humbë, si aji mbyturi, të cilën kërkon që t'ja demonstrojnë ndërkombëtarve, por edhe për t'i paraprirë një shpallje në ngrata të mundshme që mund të kryen vendet e bashkimit Europian. Dhe për t'i dalë për para asaj çfarë do bëjnë Europianët, Berisha i fillon konfliktin i pari. Të falenderoj shumë, Spahiu, qoftë për komentin që bëre të intervistës të ditës së djeshme, edhe për komentet e tjera politike. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që ishim së bashku. Ishim pikërisht me zotin Kreshnik Spahiu, cilin analizuam edhe intervistën e ditës së djeshme të zotit Arben Kraja, një intervistë për cilën është folur shumë në fakt dje.